Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Këngëtari i ri dedikon këngën Xhensila Myrtezait, prisni të mësoni reagimin e Beskallakut. Xhensila titullohet kënga nga këngëtari i ri Bleran, dhe jo pa qëllim bante këtë titull, kënga jo vetëm që mbante emrin e saj, por i dedikohej plotësisht Xhensila Myrtezait. Shumë mirë deri këtu, por ka vetëm një problem të vogël, Xhensila është e martuar. Ka qenë vetë Berando ai i cili në një intervistë në emisionin ABC e mëngjesit ka zbuluar reagimin e Beskallakut. Por Xhensila Myrtezait e kam këngën, është pak provokuese. Besi ka reaguar në Instagram dhe më ka dërguar disa smile. Xhensila nuk ka reaguar ende. E zgjodha si emër për marketing. Kjo këngë ka patur shumë sukses, është shprehur ai. Këngëtari u shpreh se ndonëse i lindur dhe i rritur në Gjermani, tekstet e këngëve preferon të shkruaj në Shqip, pasi ashtu i vinë më mirë. Kur kam filluar këngën e parë, më ka ardhur më lehtë për ta shkruar në Shqip, se ka të bëj me ndjenjat, nuk e kam gjetur veten për të shkruar në gjermanisht. Megjithatë, kënga e re që do të publikohet ka një rresh në gjermanisht, është shprehur Blerando. Xhensila vet ndërkohë po shijon suksesin e këngës së saj më të fundit në bashkëpunim me reperin Noizi me titullin Edhe një natë, që është pritur mjaft mirë nga publiku.